Një grup deputetësh të Kuvendit të Kosovës, përfaqësues të Komisionit për Punë të Jashtme si dhe përfaqësues të Institutit Demokratik të Kosovës vizituan qytetin e Mitrovicës për të parë nga afër impaktin e marrëveshjes së arritur ndërmjet Kosovës dhe Serbisë për lëvizjen e lirë të qytetarëve. Ata u ndalën edhe në urën e lumit Tibër, ku po punohet në revitalizimin e saj. Kryetaria Agim Batiri premtoi se kjo urë së shpejti do të bashkojë jugun me veriun. Përurimi kësaj ure do të jetë në janar të vitit të ardhshëm. Pontin të shkuar në mënyrë më të mirë të mundshme, nuk e kena asnjë problem më të vogël se ekziston. Jemi të kënaqur me të gjithë punët që po kryen, po jemi të kënaqur edhe komuniteti shqiptar dhe serb që po bashkohet qytetin herët për çdo. Kjo është kënaqësia më e madhe e cila kemi mujt ne si politikan edhe qendror dhe lokal të bëjmë për këtë vend, se në herë për gjithmonë t'ju thojmë se këtu nuk është kufiri sërë, po është kufiri, është një ure që lajë bashkon qytetit dhe jo kufiri. Antarët e Komisionit për Punë të Jashtme thanë se ura e Ibrit një herë për gjithmonë duhet të bashkoj veriun dhe jugun e Mitrovicës. Kjo urë, ju e dini që ka qenë për një kohë të gjatë së valindarjes, dhe të ashtë të shijet që është duke vërë një ure komunikimi, të gjithë ne dhe andej urës janë qytetarë shtetit Kosovës, në mbjidhës Kosovës dhe kjo shtet, shtet i cili i garanton të gjitha të drejtat dhe lirinë. Edhe komunitetet faktikisht janë shqiptarët, po edhe komunitetet e tjera që janë në qytetarë të vendit. Jemi këtu që të shohmi impaktin e marrëveshjes, dialogun që shkon në favor të qytetarëve dhe marrëdhënieve të mira dhe trajtimit barabart të qytetarëve. Prandaj, edhe kjo urë është simbolike, qeveriun e kthen ka Prishtina, ka qeveria Prishtines e jo nga Beogradi dhe kështu duhet trajtohet, por ne duhet marrëmi obligim që qytetarët të trajtohen barabarkisht pa dallime. Antarët e Komisionit Parlamentar për Punë të Jashtme, përfaqësues të dy komunave të Mitrovicës, asaj në jug dhe veri, si dhe të shoqërisë civile, kanë mbajtur tryezë diskutimi me temën Dialogu Kosovë-Serbi, impakti në jetën e qytetarëve. U tha se ura e cila është konsideruar si ure ndarjes, tashmë është duke u bërë ure e komunikimit.